avokatja brizita që konti kritikon Noizin. Avokatja Brizita Gjikondi ka postuar një shkrim në portalin shqiptarja.com, një letër drejtuar reperit Noizy. Si nën e dy djemve të këtë njëzetat, marrë shkas nga kënga e fundit e publikuar nga reperi, kundër të tjera I kujtojnë se repi është krijuar për të shprehur revolt, ironi, mlef, po në Shqipëri jo. Të frikshme dhe kancer muzikor do t'i quaja këngët e fundna. Ti tashmë je 36 vjeç, me plot gojën quesh me sobur. Këngët e tua dikur kishin mesazhe frymëzuese, por tani, tani një tmerr I vërtetë.